Pra, ata I genyën qytetarët me premtimet e cilat, asnjëherë nuk ishin në gjendje të realizonin. Ata I bën copë të gjitha platforma duke rrëthuar PDK-n me vijat e kuqe dhe na përqeshën që ne nuk aplikonim këtë metodë. Kurse sot që jemi prapë në prag të zgjedhjeve, kanë përqafuar mendimin tonë se vijat e kuqe janë veprim I gabuar për politikanët e Kosovës. Është lehtë të flitet, por është vërtetë të veprohet. Kjo pa më së miri gjatë gjithë kohës se qeverisja se këti koalicioni artificial. Edhe njëherë sot po vërtetohet se pa partinë demokratike, asnjë proces nuk mund të lëviz për para, apo si që thoshte kryetari Veseli, kur ndalet partia demokratike e Kosovës, ndalet Kosova. Partia demokratike cila u sulmua nga oponentët e saj, vend dhe pa vend, arriti të mbaj qëndrimet e veta për shtetin e palekundur, dhe vërtetoj edhe njëherë se kjo parti mbi veten e ka shtetin e Kosovës dhe të mirën e qytetarëve të saj. Kurse ju, të vetë deklaruarit institucionalist dhe patriot çfarë bët, ju japet një imazh prej të nënshtruarve dhe të pa aftëve ku do që u paracitët. Ju lejuat dhe besa dhe ndihmua Serbinë që të rikthehet fuqishëm në skenën ndërkombëtare, përderisa paralizuat politike në vendit tuaj. Ju lejuat që Serbia të hyje të dalë në vendin tonë, si kur të ishim ne një fshat në rrëthinën e Kralevës.